Faleminderit shumë. Faleminderit shumë të dashur Llapjan, i nderuar president Sejdiu, kryeministër Kurti, i nderuar kryetar i komunës Shpejtim Bulliqi, të nderuar deputet e ministra, shumë e dashur familje Rugova, të dashur bashkëveprimtar të presidentit Rugova, ju që tërë jetën i qëndruat besnik vizionit të arkitektit të shtetit tonë. Të nderuara zonja dhe zonja. Jam e nderuar që sot të ndodhem në Podujev, respektivisht në Lapë, në mesin e njerëzve të cilët në kohët më të vështira u ura vetën pas liderit ton vizionar, pas njeriu që farkëtoj alianca dhe miqësi me liderët e gjithë botës, pas atit themeltar të Republikës sonë, presidentit historik, dr. Ibrahim Rugova. Sot Rugova po i kthehet Llapit në bronz, duke u bërë banor i përhershëm i Podujevës. Njësoj si kurse kur u pat kthyer nga Italia në Kosovën e Lirë, në vitin 2000, kur i gjithë Llapi u ngrit në këmbë për të pritur atë, me një tubim madhështor për para objektit të komunës së vjetër shumë afër me vendin në të cilin ai sot i përjetësuar në shtatore do të mbetet për gjithmonë në mesin tuaj. Shtatoria e presidentit Rugova po përjetësohet dhe po përurohet në 7 shtatorin historik. Në të njëjtën datë, 34 vjet më parë, u miratua kushtetuta e Kaçanikut, një moment historik në udhtimin e Kosovës drejt lirisë dhe pavarësisë, për të cilën gjë tërë jetën ja kushtoi presidenti ynë historik. Shtatoria e presidentit Rugova nuk është vetëm një monument prej bronzi, por një testament i idealeve për të cilat ai punoi deri në vdekje, për Kosovën të lirë, të pavarur dhe demokratike. Prandaj sot ponderojmë kujtimin për udhëheqësin e madh, vizionarin e pashoq, për njeriu i cili me guxim dhe mençuri e orientoi Kosovën drejt vizionit euroatlantik dhe solli vëmendjen e gjithë botës demokratike pikrisht në Kosovë. Përballë shtypjes dhe dhunës së Miloševićit, ai zgjodhi rezistencën paqësore, kur rruga përpara ishte e pasigurt dhe ndosmëria dhe qëndrueshmëria e tij ishte e palëkundur. Ai ishte njeri i dijeve dhe prijes, si thoshte Azef Tumbi, më i diuni dhe më i urti i të gjithëve. Presidenti Rugova ishte simbol i shpresës. Një njeri që besonte në fuqinë e fjalës. Në ditët më të errëta të historisë sonë, ai qëndroi i palëkundur me vizionin e tij, pavarësi dhe asgjë më pak. Në ditët më të errëta ai dëshmoi se forca e kombit tonë është përbashkimi dhe vullneti i pathyeshëm për liri, paqe, demokraci dhe pavarësi. Presidenti Rugova i dha, si që themi gjithmonë, politikës dimensionin më të rëndësishëm të saj, dimensionin human. Shalli i tij i mëndafshëm u bë simbol i stilit të tij unik të udhëheqjes së liderit të qetë, të përmbajtur e dinjitoz. Kjo shtatorë është një nderim për mbushtetasin, për kryearkitektin e shtetit tonë, i cili na priu në kohët më të rënda për ne. Ishte mjeshtria diplomatike e presidentit Rugova, ajo që forcoi lidhjet tona me miqdalat tonë, veçanërisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai e kuptoi se rrugtimi drejt shtetësisë nuk mund të bëhej i vetëm, ndaj besoi fort në idenë se shtëpia mbahet me miq. Ai ndërtoi ura besimi me liderët anëkën e Globit, të bazuar në respektin reciprok dhe vlerat e përbashkëta. E këto miqësi janë bërë shtyllat mbi të cilat tani qëndron edhe shteti ynë i ri. Ajo që bëri presidenti Rugova nuk ishte vetëm vizioni i tij politik, por edhe integritet i tij. Ai kur askujt nuk i punoi pas shpine.
Presidenti rrugova ishte transparent, indershëm dhe thellësisht i përkushtuar ndaj punës së bazuar në vlera. Për të parimet nuk ishin thjesht ideale, por forca udhëhecëse pas çdo vendimi dhe çdo veprimi që ai ndërmori për Kosovën. Ai besonte në unitet nëpërmjet vlerave të përbashkëta, ndaj udhëheqi me qiltërsi dhe pastërti morale. Prezidenti Rugova nuk ishte i vetëm në këtë mision, ai ju kishte të gjithë juve prapa ti. Lidhja e tij e fuqishme dhe natyrisht të gjithë neve që besonim në vizionin e fort të Kosovës së lirë e të pavarur. Lidhja e tij e fuqishme me Llapin u dëshmua edhe nga bashkëveprimi me dy personalitete të shquara e të paharrueshme nga kjo anë, të cilët i qëndruan afër deri në frymën e fundit. Xhemail Mustafa dhe Enver Malogu ishin njerëzit më të afërt të tij. Dhe bashkë me të cilët në kohët më të vështira qëndruan në ballë të rezistencës, duke mobilizuar popullin në kërkim të lirisë, paqes, demokracisë dhe pavarësisë. Kësisoj presidenti Rugova u bë lideri të cilit i besuan, e ai nuk e shpërdori këtë besim asnjëherë. Shtatorja e tij në Podujev duhet të na shërbejë si një kujtesë për të gjithë ne, për udhëhecit, për qytetarët dhe për brezat e ardhshëm, për një Kosovë e cila e nderon të kaluarën e saj, ruan dhe kultivon aleancat me miqtë dhe përqafon të ardhmen me të njëjtën forcë shpirtërore të cilën e mishëroi edhe vetë presidenti Rugova. Vizioni i tij është më aktual se kur. Si udhëheqës dhe përfaqësues të popullit tonë, ne duhet të mbetemi të bashkuar dhe të fokusuar në realizimin e ëndrrës së plotë të presidentit Rugova. Lidhja ndërmjet Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës nuk është vetëm një aleancë strategjike, por është po ashtu edhe themeli i sigurisë, prosperitetit dhe të ardhmëson. Le të na frymëzoj gjithnjë kujtimi për presidentin Rugova dhe le të qëndroj kjo shtatore si simbol i përkushtimit tonë të përbashkët ndaj vlerave që ne përcaktojmë si shtet, si popull dhe si komb. Zoti e bekoft Kosovën, Zoti e bekoft miqtan, Zoti e bekoft arkitektin e shtetit ton, liderin ton, historik dhe aktin themelëtar.